shkruan qapa jeb gjokutaj. Djerjet i zjente dhe shkumzonte. Flitej për flitej e stërflitej skandali seksuali kryebashkiaku të Kuksit. Rallë rastis të ndeshës të tjilë rëmet. Një kuptim gjithçka është e justifikuar. Ta kthej bjeri i botës zyrën e shtetit në bordelo dhe të gjithë këtë, të mos e dëgjosh a lexosh, por ta shohësh sikur të ishe i pranishëm, dhe mos jesh sensacion nga ata që rrallë ke fatin, a më sakt taksiratin ti shohësh, duke ja lejuar vetes që në vrullin e parë të bashkohesh me rometin e sharjeve, përqeshjeve dhe ngërdhëshjeve për këtë akt të shëmtuar. Disa çaste më vonë kur e sollohesh dhe reagimi masiv fillon e kthehet në zhurmë bezdisëse, nis dhe pyet veten, nga buron gjithë ky interes? Më tej akoma mund të pyesësh, pse skandalet korruptive me miliona të vjedhura e të shpërdoruara gjallin sensacionin që ngjall seksi në zyrat e shtetit, po të nisesh nga interesi publik. Skandalet me miliona duhet të ngjallin shumë të tepër reagim. Urrejtje e përbuzje, si se shfrytëzimi i postit për një mender akt seksual. Në rastin e parë vjedhen e shpërdorohen taksat, djersa ime dhe jotja që duhet të shkonte për shkolla, spitale, shërbim urban e të tjerë e të tjerë. Kurse në rastin e dytë, nëpërkëmbet një person i vetëm. Pse kur dhunohemi të gjithë në radhë reagojmë më pak se sa kur përdhunohet një person i vetëm? Është kjo një anomali apo diçka e përligjur? Mbase na bën më mirë të mendojmë më atë diskutojmë gjëra të tilla, sesa të egzaltohemi a larg qoftë të eksitohemi me video seks. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.